Penderecun Ermira, penderecun edhe për festën, është shumë knaqësi. Mbaj shumë qefi që organizohen debate të tilla, ne kemi nevojë të diskutohet mbi të gjitha për këtë çështje. Po ka të bëjë shumë mentaliteti patriarkal, nëse un jam këtu ku jam sot, duke fol përpara jush për përfaqësimin gjinor, është pikërisht mentaliteti patriarkal. Një autore që është drejtore e Facebook-ut momentalisht, quhet Sheryl Sandberg, ka thënë: ata që i luftojnë zakonisht pa drejtësit kanë qenë shumicën e kohës vetë viktime tyre, andaj edhe ai mentalitet patriarkal, ato të drejta që ndoshta unë në jetën time të përditshme i kam pa që më mungojnë, kam bo që unë të reagoj, të angre zonin prej në studime, prej në shkollë të mesme, për të vazhdu pastaj më në fund të shtemelu edhe organizata Mollkuqja, qendra për mundësit barabarta, për të fillon pak më tepër zograve dhe për të diskutu mbi të gjitha këtë çështje. Si e shohim përfaqësimin gjinor, mendoj që e kemi zgjedhur një sallë shumë të mirë për ta treguar këtë, sepse mund t'i shihni fotografitë. Edhe ato fotografi vazhdojnë të... Ai përfaqësim gjinor vazhdon të jetë në Republikën e Maqedonisë, i thatë numrat, e kemi pasa, e kemi prezente gruan, kudo. Sidomos në politikë, unë vazhdimisht e theksoj që duhet gratë të kemë përfaqësim në politikë, në institucione, sepse nëse nuk kemi në politikë edhe në institucione, krejtë sfera tjera pastaj janë të ndikume prej politikës, prej institucioneve, prej sistemit shtetëror, në që fëse ne nuk fillojmë prej atje, nuk mund, e them më mira herë, nuk mund burat të vendosin për çështje që ju takojnë grave. Jemi dëshmitar shumë herë që në shumë shtete aborti kur ndalohet, për shembull, ndalohet prej qeverive që janë shumë i tabura, prej njerëzve që ndoshta nuk i kuptojnë gratë, gratë duhet të kenë vetë përfaqësim nga gjinia e njëjtë, që të mund të përfaqësohen drejt, që të mund të dihet të cilat janë nevojat e grave, që të mund të dihen si ti rregullojnë ligjet që kanë të bëjnë me gratë. E ne, e thatë pak më përpara, janë disa ligje të rregullume me kuota, me gjëra, nuk funksionojnë. Paktën nga përvoja ime, nuk funksionojnë. Funksionojnë e mbushin sa për kuot. Keni pa kur është herë e fundi që ka dalë një grua të flasë në foltore, në qeveri, në parlament, kudo. Shumë rallë. Kështu që problemi themelor është aty, unë apeloj për herë, edhe pse më akuzojnë se vetë pse nuk kyçesh në politikë, po ju apeloj të tjerëve të kyçen në politikë. Ne kemi nevojë që të rritë të kyçen në politikë për ta ndryshuar sistemin, për t'i ndryshu, për t'i reformu partitë në temel, në bazë, që të mund të përmirësojmë atë për cilën jemi mbledhur sot, për përfaqësimin gjinor, nëse duam ta përmirësojmë. Përfaqësimi gjinor ka të bëjë, unë si aktiviste më tepër flas se sa si gazetare, dhe pse njëna e ndihmon tjetrën me informata dhe me gjithçka tjetër. Jo, përfaqësimi i grave në institucione, në politikë, në përgjithë sfera tjera, ndikon në atë që ne kemi për ditëshmëri, ndikon në dhunën në familje, që është një problem që unë e them se cilën debat ku shkojnë, se cilin aktivitet ku shkojnë. Ne jemi të pavetdijshëm se sa problemi madh është dhuna në familje. Çdo e dyta shoqe e imja është prej e dhunës. Për të mos vazhdu pastaj më lart, për të mos vazhdu te familja më e largë, të shoqe. Flas për vajzat të gjeneratës time që vazhdojnë të dhunohen prej babit, vazhdojnë mos mund ta ngrenë zonin se polici nga ana tjetër është policë dhe nuk është policë dhe nuk e kupton. Unë së fundmi kam pas një rast që vetë polici ka qenë dëshmitar, dhe më thonë është këtu në vendin e ngjarjes, ka pasë si është ngjarja edhe në deklarat, edhe pse për para policit, shoqja ime ka hëngër një shuplak, në deklarat ka thonë që ajo ka ngrejt zonin ndaj gurit edhe nuk ekziston një gjë e tillë edhe pse është parë prej vetë policit. E marrë këtë shembull për të regu që kjo është arsyeja përse ne kemi nevojë për përfaqësim gjinor, a kemi mjaftueshëm, nuk kemi mjaftueshëm në Maqedoni, përfaqësim gjinor në asnjë farë institucioni, edhe për këtë nuk është arsyeja se ne nuk kemi gratë suksesshme, nuk kemi gratë të afta që të na përfaqësojnë. Problemi është mentaliteti patriarkal, se rrotullohemi, kur rrotullohemi prapë vim te një pikë që na duhet t'i motivojmë, t'i edukojmë mbi gjitha vajza që nesër kemi mundësi të kemi dikant në qeveri, në parti, në politik, aty e këtu, se ne i kemi ngulfat në shtëpi, i kemi ngulfat në dhunë, nuk i edukojmë si duhet, i edukojmë që duhet të martohen për para gjithave, e kanë ideal, dhe më thënë. Martesa është ideal edhe duar trokitet.
momentin kur vajza gjen ideal duart trokite, ke arrit qëllimin maksimal të jetës. Kur do e ndryshojmë këtë, kam përshtypjen që edhe përfaqësimi gjinor në Maqedoni do ndryshoje. Po le t'ja nisim prej vetes. Faleminderit.